Sa që tha doktor Iliri, është dhe fakti që Anglia, Mbretëria e Bashkuar, është nga vendet që bën më shumë nga gjithë sekuencim të virusit, që bën ndryshimet. Kështu që ajo jep dhe një, si mund të është një pasuri më të madhe dhe një mundësi më të madhe studimi, në krahasim me vendet e tjera që bëjnë më pak. Kështu që kjo është një avantazh i Mbretërisë Bashkuar. E dyta, ajo që tha doktor Iliri, to njihen gjithmonë. Pozitiv nga letë fakti që nuk rritet virulenca, së mundshmëria. Pozitiv shumë nga letë fakti që këto ndryshime janë të nga dalshme. Në krahasim me gjithë viruset e tjera që ne kemi parë më parë, kemi thënë fillim që ky është më i ngadalshëm edhe nga vetë virusi i gripit. Kështu që kjo të krijon shumë vantazhe dhe si mund të thosh një farë qetësie në thonjza. Po vetëm qetësi nuk kemi parë këto 72 ora, më thon vërtet. Fakti, po fakti ai është se ju kujtohet Britania e Madhe si e konsideroi koronavirusin në fillim. Do të bëjmë festën, do të shkojmë atje, do të shkojmë tje, jemi ekonominë do ta mbajmë, gjithë shtetet dhe e psuan. Tani kur digjesh nga qulli i frymës dhe kosit i themi. Kështu që çdo shtet merr masat e veta, duke parë që ky variant u zbulon disa vende, do të thotë që e ka bërë gjiron e botës dhe numrat mund të jenë më të mëdhenj për arsye që thashë më parë, që sekuencimin nuk e bëjnë të gjitha vendet evropiane, njësoj siç e bën Anglia ose ato botërore. Dhe përderisa ka kaluar dhe kufit e kontinentit, ka shkuar në Afrikën e Jugut, në Danimark, Itali, Holland, Belgjik, Australi, kështu që Sidni kaloi në lockdown pas 6 muajsh. Kështu që prandaj mënyra organizimit shteteve është ndryshme. Në të gjitha shtetet ke një përgjigje, për shembull Spanja e vuri lockdownin, po ja ka lënë çdo kantoni të marrë masat vet. Nuk është si shteti thotë, këto janë të këshillueshme. Veproni sipas planit ose sipas të dhënave që keni dhe sipas ligjeve në fuqi të kantoneve që ato kanë. Kështu që këto janë dhe ky ndryshim, ky mutacion mendohet që është nga shtatori së sot. Dhe po studimi vjen nga nëntori tani, ne shkojmë drejt njohim, aq sa njohim për koronaviruset, por prap një përhapje infeksioni është për të shqetësuar në këtë masë, se nuk është e njëjta gjë me atë që ishte më parë. Tani nëse kësaj i shtohet dhe virulenca, atëherë detyrimisht duhet të jesh shumë më shumë i kujdesshëm. Megjithatë, po. Po, nuk mendoj se është për të shqetësuar ai shumë sa të mbyllesh. Kjo anglisë është me vërtet e çuditshme, pak në opinionin tim. Ajo që besoj unë në rastin e anglisë është që sa ata vinin dhe domethënë njoftimi erdhi pasi ata njoftuan mbylljen, ëh, se Anglia është ndërkohë e para filloi vaksinën dhe që e para që nisi dhe lockdownin para festave dhe shumë e çuditshme, pra nisën mbylljen para se dilte ky lajm, paktën nga kampania kohore. Mos i ngatrojmë dy gjërat. Ky nuk është se u ndryshua vetëm pse doli virusi i ri. Marrja e masave është ndryshuese, po pra, është e lidhur me përhapjen e shumë vendeve. Pra, vetëm ishte pra, ata nisën mbylljen përpara dhe ndërkohë ndodhe kjo e mutacionit. Do gjithsesi po shohim që rastet sigur kanë një farë rënje të lehtë në gjithë Evropën edhe në Angli. Por megjithatë kemi një përgjigje të tillë të pakuptueshme për mendimin tim nga Anglia dhe ajo që besoj unë është që duke qenë populli qeveria më inkompetente e gjithë historisë e quajtë opozita angleze.